Nuk lejohet të bëhet tavaf asgjë përveç qabës së shejt. S'ka send të shejt. Nuk guxon ti me e bë të shejt diçka pse ty po takona me e bë të shejt. Ti s'guxon me thonë për shembull Kosova është e shejt. Prizreni është i shejt. Ti s'guxon me shejtru një tokë, një person, një fjalë nëse atë nuk e ka shejtru Allahu Teala dhe pejgamberi alayhi salatu wassalam. Shejtrimin e bën vetëm krijuesi i gjithësisë, Allahu Teala. Allahu Teala ka shejtru pjesë të caktuar të tokës në sipërfaqe të këtij planetit. Allahu Teala e ka shejtru Mekën, e ka shejtru Medinën dhe e ka shejtru Shamin, tokë e Shamit, e cila nuk është vetëm Siri e sodit, por e përfshin Palestinën me okupimin teritorin e okupuar të Izrael, Libanin, Jordanin dhe deri në Turqinë lindore arrin deri te lumi Eufrat. Tërë kjo pjesë quhet Sham dhe Allahu Teala e ka bë Mubarak. Allahu e ka beku atë tokë, Allahu e ka shejtru atë tokë dhe ka tregu se në akhiri zaman vendi më i mirë për muslimanët do të jetë Medinetun yuqalu laha Damashq, qyteti emri i cilit është Damask, në cilin sot jemi dëshmitar e Allah i bëf shumë shpejt që të largohet ky zullum ndaj muslimanëve suni, vëllezërve dhe motrave tona që jetojnë në tokën e Shamit. Allah i shkatroft zullumqart dhe Allah i largoft këta zullumqar alevi prej kokës së sunnive dhe u dhash dënimin meritor në këtë dhe në botën tjetër. Allah i na dhash këtë myshë dhe këtë gëzim shumë shpejt me pa kokën e këtij kafirit, me pa inshallah për tokë dhe azabin e tij me pa dhe na me sytë tonë. Allah i dhash dhe ja shumë fishoft azabin atij dhe ndihmtarëve të tij që vrasin vëllezër dhe motrat tona në tokën e bekuar të Shamit. Andaj ti zguxon me shejtru një objekt, një person, një varr, edhe me thonë që ky është varri filanit edhe unë du me bë tavaf, du me kërku prej këtij që të mjepe mirësi.